flasim për pandemi në vendin tonë, mënyrën si po menaxhohet ajo deri më tani dhe numrat që konsiderohen të qëndrushme në këtë fazë. Do të diskutojmë gjithashtu edhe për procesin e vaksinimit, i cili pritet të nisë shpejti ashtu siç ka premtuar edhe qeveria Rama. Kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Teksasi, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zonjën Rudina Muzina, epidemiologe, e cila jeton dhe punon aty. Zonja Muzina, ju përshëndes dhe ju falenderoj për lidhjen. Ju përshëndes unë juve. Faleminderit besmir. Ne ju ndjekim me shumë vëmendje sepse ju vazhdimisht keni ngritur shqetësime sa i përket situatës, menaxhimit të situatës në vendin tonë. Sigurisht e keni ndjekur me vëmendje dhe me profesionalizëm dhe ju falenderojmë dhe për këtë arsye do donim që të kishim një opinion tuaj apo një ekspertizë lidhur me mënyrën se si do të zhvillohet procesi i vaksinimit në vendin tonë. Ne besoj ju jeni i njohur tani më edhe me rreth 500.000 dozat e para të vaksinës Pfizer që pritet të mbrinë në vendin tonë. Si ju duket, fillimisht duat ju pyes si dozë, është e mjaftueshme për Shqipërinë në këtë fazë të parë që konsiderohet? Faleminderit Besmir, unë desha të them se ka pas shumë diskutime edhe në sidomos këtu, por edhe në Evropë edhe pastaj edhe në Shqipëri do të vinë vaksinat. Unë asnjëherë nuk kisha dyshim që vaksinat nuk do të vinin, për sa i përket Shqipërisë, sigurisht duke qenë duke mos pasur ndonjë kontratë të mëparshme, shumë kontrata u bën nga vendet e zhvilluara në risk, do të thotë në rrezik paditur, nëse ato do të finalizoheshin, por u pan rezultatet e vaksinave, e 6 vaksinave të cilat ishin në fazë më të avancuar. Sigurisht 500.000 doza janë dozat që do të vinë në Shqipëri, po pyetja që unë dua të shtroj dhe pyetja që unë dua të dëgjoj shumë mjekët edhe epidemiologjistë shqiptarë të diskutojnë është kush është kalendari i arritjes së tyre në Shqipëri. Pse themi kështu? Sot, deri tashti, ne po flasim edhe për Shtetet e Bashkuara, ne po flasim për Europën, sot ishin vdekjet më të larta që kanë ndodhur mbi 3.000 në ditë. Çdo thot kjo, virusi tashmë, ne po përpiqemi ta gjurmojmë, vaksinat janë ato të cilat në një lloj mënyre bashkë me masat e tjera do të munden ta limitojnë, po do të jetë shumë e rëndësishme dhe është theksuar shumë nga komuniteti mjekësor këtu, sa shpejt do të bëhen. Do të bëj një paralelizëm të shkurtër vetëm për të kuptuar faktet. Ne ishim filluam shumë gadal në Shtetet Bashkuara, u kap, dje, u po diskutohi edhe u raportua nga CDC-ja qendra kombëtare smundjeve infektive dhe kontrollit të smundjeve infektive që janë bërë deri në 72 orët e mëparshme rreth 500.000 vaksina në ditë. Por ato nuk janë të mjaftueshme, duhet të shkojnë deri në 1 milion në ditë që ne të mund të arrijmë, ai njeriu thjesht. Pse e them këtë paralelizëm? E njëjta gjë me Shqipërinë, ato do të arrijnë, do të jenë në fillim 30.000 doza, pastaj 10.000 të tjera, por unë nuk dëgjoj asgjë për tej marsit. Unë dua të di kur e shikon kalendarin, duhet të shikosh sa doza. Ne nuk themi kur do të vinë në orën e caktuar, në ditën e caktuar, por për muajin e caktuar. Pse? Kjo bën strategjinë. Ne nuk do të dalim nga kjo pandemi nëse ne nuk themi nuk do arritë njeriu thjesht. Do thotë, jo kur janë grupet në risk të vaksinuara, jo kur janë punojësit e mjekësisë të vaksinuar, po kur është populli thjesht, kur një person që e do vaksinën e merr vaksinën, disa muaj pasaj ne do të shikojmë uljen e kurbës së pandemisë. Pra, edhe po thoni që kjo dozë është e pamjaftueshme sepse duhet përcaktuar e plot skema e vaksinimit në një hark më të gjerë kohor deri në vaksinimin e plot të popullsisë apo në atë që konsiderohet ndoshta një numër i mjaftueshëm për të parandaluar më tej përhapjen e virusit. Unë do të thoja edhe këtë tjetrën shumë mirë që e përmlodhe këtë, po të tjerë, por unë do të thoja këtë, 500.000 doza janë shumë të mjaftueshme nëse ato vinë për 2 muaj. 500.000 doza në qofse vinë për 10 muaj, nuk arrin dot që ne të krijojmë atë imunitetin e tufës. Këtë unë dua më tepër edhe dua ta shikoj. Është e vështirë, logjistika është e vështirë, po duhet të keni parasysh që kjo është një pandemi kudo, një pandemi ne themi diku është një pandemi kudo. Pfizer i Moderna, Pfizer për shembull është një kompani 100 vjeçare, logjistikën e ka të përsosur, do të arrijet, sepse diskutohet shumë edhe logjistika. Jo, unë e di dhe që në anën shqiptare do të jenë punojësit e shëndetit publik, punojësit e mjekësisë shqiptare që do bëjnë të pamundurën, sepse shikohet si ai ari i pakët për t'ia dhënë këtë dozë, sepse dy doza vaksine shpëtojnë jetë, por ky 500.000 kur do të arrij? Do të arrij për 2-3 muaj, do të arrij për 10 muaj. Këtu është kryesore, sepse ne do të arrijmë ato 70-75%. Patjetër, kjo është thelbësore në strategjinë e vaksinimit të një vendi. Prandaj ne këtu shumë po e theksojmë këtë. Ne duhet 1 milion në ditë që në
në mars, në prill, njeriu thjesht ta ketë, që në vjesh ne të dalim nga pandemia. E qartë. Sa përqind e popullsisë mund të vaksinohen me kaq doza sa do të mbërrinë në Shqipëri? Ne mendojë shumë e thjesht, çdo njeri i caktuar, çdo njeri i zakonshëm, mjekët e bëjnë 500.000, nëse janë dy doza të Pfizerit, do thotë 250.000 veta, si do të jetë strategjia, kush do ta marrë të parët, janë punojësit shëndetësisë, ne dëgjuam përpara task force-un që do të jenë edhe popullsia në rrezik, edhe është e vërtetë. Dhe personat mbi 75 vjeç në tani dëgjojnë që do të jenë dhe grupet e tjera, policët, mësuesit, mua më duket, sepse në base dhe nuk u diskutua shumë qartë, mua më duket që kjo në base kalim, ose në base një loj kalimi nga grupet vulnerabël të popullsisë mbi 65 vjeç dhe të kalojmë tek mësuesit, tek gjithashtu edhe policët apo të tjerat, do të thotë që është një dozë shumë e pakët. Dhe kur është dozë e pakët, ti do të shpëtosh, nuk do t'ja japësh mbase të fillosh vaksinimin në masë të popullsisë mbi 65 vjeç, unë them, se 75 vjeç prapë është vonë. Po për sa i përket fëmijëve dhe grave shtatzëna, sugjerohet vaksina anti-Covid? Shumë pyetje e mirë, përsa i përket janë disa lloj vaksinash, unë po them ato vaksina që janë me RNA, është vaksina e Pfizerit edhe vaksina e Modernës. Ne në fillim, sepse është ana etike shumë e fuqishme, ato nuk u studiuan në fëmijë, ato nuk u studiuan në gratë shtatzana. Nuk do thotë që nuk po bëhen. Disa ditë më parë filloi edhe studimet klinike të Pfizerit edhe të Modernës te fëmijët, domethënë deri në 16-18 vjeç, edhe te gratë shtatzana jo akoma. Ne kemi të dhëna kur ato ishin në studimet klinike. Pse themi jo? Për arsye fëmijët dhe gratë shtatzana janë futën në atë popullsinë që ne i themi popullsi vulnerabël. Ne duhet të shikojmë efektet e vaksinës në njerëzit e zakonshëm dhe pastaj të kalojmë te ajo. Për sa i përket grave shtatzana dhe kanë theksuar edhe shumë fort. Ne nuk kemi këtu një kundër indikacion që ti nuk e merr vaksinën, po kjo ishtë lënë Akademisë Amerikane të obstetrikëve dhe ginekologjisë. Pse? Sepse dhe aty ndryshon, një grua shtatzan, ne i kemi në spitalet tona, që punon infermiere, që punon mjeke, që është në spital, që ka rrezik të marrë Covidin, do të konsultohet me mjekun e saj, nëse është e mundur. Një grua shtatzani që është në shtëpi, punon me kompjuter, nuk ka rrezik të madh, atëherë ajo nuk mund ta marrë vaksinën. Po gjithmonë është bërë me një qëllim të caktuar konsultimi me mjekun dhe jo përjashtimi grupeve. Për fëmijët, unë e sqaroj, deri tani është e përjashtuar, studimet klinike do të na tregojnë nëse ajo do të veprojë. Ka ndonjë vështirësi në procesin e bërjes së vaksinës, pra transportimin e saj? Është i vështirë për vende si Shqipëria, që nuk kanë ndoshta mjetet e nevojshme, siç ndoshta edhe vende të tjera, duke qenë se nuk ishim përgatitur për një vaksinë që kërkon kushte ekstreme të ruajtjes në temperatura shumë të ulta? Edhe unë prandaj edhe për këtë them, hallin tona e kanë zgjidhur të tjerët, Pfizeri ka bërë ato, si të thuash, kullërat, apo ato depozitat e vogla, frigorifer të vogla, të cilët do t'i sjelli, Covaxi ka sjellë, unë dëgjova në Shqipëri edhe këto të ngrirë së thellë. Po kush është e rëndësishme, është që ato mund të rrinë edhe 5 ditë në frigorifer të zakonshëm, do të thotë që do të ketë kohë të mjaftueshme për ta bërë. Kur një kompani e cila i bën këto vaksina, ato fusin vulën e vetë të sigurimit të cilësisë derisa të marrë te krahu i njerëzve. Prandaj unë nuk dua t'i sqaroj njerëzit mos kenë frikë për këtë. E qartë. Zonja Muzina, dua t'ju pyes sa i përket studimeve që ju ndiqni vazhdimisht, sa i sigurt është imunizimi, mbrojtja ndaj COVID-19 në momentin që është bërë vaksina? Okej, edhe kjo është një pyetje shumë e mirë për arsye sepse imunizimi ose shkalla imunitare fillon gradualisht. Edhe kjo është një diskutim i madh, kudo është një diskutim tani në Angli, mbase mund ta prekim pak më vonë kur do bëhet një doza apo dy doza. Ne pam me vaksinat e RNA-s, Pfizer dhe Moderna, imuniteti ngjitet shkall-shkall, 20-30%, 2-3 javë pas marrjes së vaksinës. Pas marrjes së dozës së dytë, asaj që quhet përforcues ose booster, 7-10 ditë më pas, do të thotë nga marrja e dozës së parë deri në 6 javë,
ti atje e ke efektivitetin 95%, 95% të rasteve ty të mbron nga smundja. Do të thotë ne kemi pasur raste që pas marrjes së vaksinës, së dozës së parë të vaksinës, ne kemi pasur raste me COVID pozitiv. Edhe shumë zhurmë madhe u bë për këtë, por shkenca flet shumë thjesht. Janë dy arsye. Në rast të parë ata mund të jenë infektuar para se ta marrin vaksinën dhe kanë dalë pozitiv në javët e pasme, dhe dyta është sistemi imunitar ka filluar gradualisht mbrojtjen, mund të ketë 10-20%, prandaj nuk është 95% që ta mbroj atë komplet. Por, në qoftë se ne i ndjekim protokollet 7-10 ditë pas dozës së dytë, 95% efektiviteti vaksinës është i sigurt. Po, persona cilët e kanë kaluar COVID-19, do të thotë, e kanë marrë infekcionin dhe tani më, do shta nuk kanë antitrupa, nuk është vërtetuar nëse kanë ose jo, do ta kryen vaksinën? Po, pyetje shumë e mirë, edhe këtë do të them dhe vetë. Edhe unë e kalova COVID-in, po unë e mora vaksinën. Si është, si rrjedhin ngjarjet? Nëse ti ke qenë e smur nga COVID-i dhe ke marrë plazm hiperimune, nëse ke marrë plazm konvaleshent, atëherë duhet të presësh deri në 90 ditë para se ta marrësh dozën e parë të vaksinës. Pse ne themi duhet ta marrin vaksinën dhe ata që e kanë kaluar infeksionin? Dhe e kanë parë një diskutim të madhe në rrethet shkencore shqiptare kur thonë që nuk mundet, ata e kanë imunitetin. Ne nuk e dimë sa zgjat, ne kemi studime klinike të cilat mbase këtë vit ne do na tregojnë. Nuk kemi data, është vetëm 9 muaj, se sa është niveli antikorpeve që ty të mbron. Shumë herë thonë 3 muaj, shumë herë thonë 6 muaj. Vetëm të këtë kemë parasysh njerëzit e vënditin. Kur e kalon infekcionin vetë, niveli antikorpeve nuk është aq i lartë sa ti kur e merë me vaksinë. Kur ti merë vaksinën, ti merë një përforcues dhe mbrohesh më mirë. Do më thënë, gjia kryesore nëse e ke kaluar vaksinën, nëse ti tani një punëtor i mjekësisë, një punonjës mjekësor, kudo, nëse ke detyrimisht, unë prapë them, duhet ta marrësh vaksinën, mbase nuk do të jesh i pari në marrjen e saj, ata që nuk e kanë kaluar, mbase ata që kanë kaluar 6 muaj, do të jetë grupi i dytë, ata që kanë kaluar 3 muaj, po sigurisht marrja e vaksinës është shumë e rëndësishme edhe është imperative. Ju tha që e keni bërë vetë vaksinën, nuk e di si ndjeheni tani, ka kohë që e keni kryer? Po, njihen në fakt efekte anësore të vaksinës anti-Covid? Po, ka, neve edhe ato janë të shkruajtura, janë të deklaruara, sepse janë rreth, ne po flasim mira e mira njerëz të cilët e morën vaksinën kudo në botë, nuk ishin vetëm në Amerikë, ishin edhe në Europë si pjesë e studimeve klinike. Për sa i përket ne themi këtu, ti nuk mund të praktikosh atë që ti prish, atë që ti thua, po ja që ky ishte rasti im. Unë kisha pak më të vështirë se sa rastet e tjera për arsye sepse unë mora remdesivir edhe antikorpen mononukleare, do të thotë që mbase edhe unë nuk jam standardi i artë, po përgjithsisht unë kam parë të pacientët e mi dhe të tjerët, është një dhimbje krahu, mbase është një temperaturë e cila këto shikohen deri në 24 orë, 28 orë më pas. Ne, ajo që është më kryesorja edhe duhet, edhe është shumë e deklaruar edhe në fletën për mbledhjet të vaksinës, një vështrim i kujdesshëm për, kemi parë disa raste me reakcione nga vaksinat, edhe nga që këtu ka një sistem shumë të fuqishëm survejimi për këtë, është parë që një nga elementet e atyre transportuasve të vaksinës, që është poliglokilor, është një alkohol bazë, ajo ka shkaktuar pak efekte anësore, por që kanë kaluar me ko, prandaj edhe kjo është një si mund të thuash një rekomandim, prandaj unë e shikoj dhe në Shqipëri është bërë fantastike, shumë mirë, duke që në atje do të qëndroj njerëzit 30 minuta, por nuk ka frikë, pse se dhe me vaksinën e gripit i kemi pasur këto probleme dhe me të tjera. Sigurisht, kjo është një vaksinë e re, sigurisht ka efektet anësore, por gjithmonë ne vëmë në balansë jeta apo kalimi i një smundje. Edhe ne tani themi, kur kemi para se të kishim vaksinën, vdekja ndodhte, dërsa tani që kemi vaksinën, çdo vdekje është një vdekje që mund të parandalohet. Është një mesazh shumë i fortë, prandaj ne duhet bëjmë ç'është e mundur të vaksinojmë sa më shpejt, sa më fort njerëzit tanë. Në qartë, falenderoj shumë dhe për mesazhin. Por, sa i përket të dhënave të publikuar aty në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka disa që, a ka të tilla, duhet pyes në radhë parë që sugjerojnë që
vaksinat ofrojnë mbrojtje nga sëmundja, por edhe nga infektimi? Po, shumë pyetje e mirë për arsye sepse me ditat e me të dhënat e modernës është një, si thuash, nën grup që studiuesit po shkencëtarët dhe punojësit e kësaj fushe e studiuan ata që panë që jo vetëm prevenon, parandalon sëmundjen dhe format e rënda sëmundjes, po ishte një nën grup dhe u patë ky nën grup që ulte edhe infektimin apo transmetimin e sëmundjes. Kjo është për të parë, më tepër ne presim në 2-3 muajt e ardhshëm Pfizer-i edhe Moderna ta japin të dhëna sepse është shumë e rëndësishme. Ne themi gjithmonë këtu të parandalosh sëmundjen është shumë mirë, po nëse ne arrim me vaksinë të parandalojmë infektimin, të parandalojmë transmetimin, kjo është ajo idealja që ne mjekët dhe shkencëtarët do të shihnin. Prandaj gjithmonë e them mask gjithmonë, do të merrni vaksinën, keni kaluar infeksionin, ju prap do ta vendosni maskën. Derisa ne të kemi të qartë, derisa ne të dim shumë qartë se ku qëndrojmë imunitetin, se ku ne nuk mund të japim më apo të transmetojmë më infeksionin, ne duhet të vëmë maskën. Unë gjithmonë e them një mask shpëton një jetë. Janë gjithë masat e shëndetit publik, po ne si publik këtë kemi në dorë. Mask, distancë, higjienë, mënjanimi grumullimeve, mënjanimi vendeve me ventilim të ullët brënda shtëpive. Kjo sigurisht është e rëndësishme, sepse edhe vaksina nuk do të thotë përfundimisht që virusi nuk do të jetë më, nuk do të ekzistojë më mes nesh. Për ne, po sigurisht edhe për vendet e tjera në botë e rëndësishme është që të arrihet imunizimi i tufës, ai që quhet edhe në gjuhën shkencore. Si arrihet imunizimi, zonja Muzina? Dhe në Shqipëri ne jemi afër apo larg apo është e vështirë për ta përllogaritur? Shumë pyetje e mirë, sepse është një diskutim shumë i madh në rrjetet shkencore amerikane për këtë. Pyetja e drejtë për drejtë është sa duhet që të arrihet imuniteti i tufës? Ne nuk e dim tashmë. Por çfarë dim? Gjithmonë në epidemiologji, gjithmonë në sëmundjet infektive, ti bazohesh në sistemin e vaksinimeve, ti bazohesh në pandemitë e kaluara, ti bazohesh në epidemitë e kaluara, sepse s'është e para nuk do të jetë e fundit për njerëzimin. Ku janë bazuar shkencëtarët amerikan? Është tek vaksinimi me frusin. Ne pam që 90% e popullsisë të jetë e vaksinuar, për shembull 89%, atëherë ne pam prap kthimin e virusit, kthimin e frusit. Neve këtu po bazohemi që themi 75 deri në 80% e popullsisë. Unë prap them sa më shumë më mirë. Pyetja e dytë është ku jemi në Shqipëri me imunitetin? Po kush e di moj besmirë? Neve, unë pash një dhe konferencë në shtypi të dy drejtues dhe të dy mjekve tanë për edhe të sponsorizuar nga Akademia Shkencave Shqiptare, kur dhan rezultatet e tyre, po nuk pash aty rezultate edhe gjithmonë e them, unë duat të shikoj protokollin, unë duat të shikoj të dhënat e plota, pse ne themi këtu në mjekësi, ne besojmë në Zotë për çdo gjë tjetër ti na jep numrat, dhe numrat janë transparente, po, u bë studimi, edhe unë e them që ata kanë bërë një punë të shkëlqyer, u bë studimi në disa qendra shëndetësore, u kalua, jo, u mendua që nga ky grup, ky rezultat ti përfshihet popullsisë të përgjithshme, po ja që nuk është këtu, studimet seroprevalente që ne i quajmë popullsi në komunitet, edhe këtu kanë filluar plot në Texas janë, instituti NIH ose instituti i shëndetit Amerikan e ka bërë edhe po e vazhdon të abëj me gjithë Amerikanë, po bëtë në mënyrë rastësore, nuk mundet rezultati i 4 qëndrave shëndetsore, po i 4 qëndrave shëndetsore mund përfajsoj ty gjithë qëndra shëndetsore të Shqipëris, po nuk mund të më thua që 4 qëndra shëndetsore me 600 apo ja 2000 do të përfajsojnë imunitetin 95% të një qyteti me 1 milion banor. Pse? Sepse ka shumë rëndësi, është një barre madhe mbi ta, është një barre madhe mbi Akademinë e Shkencave, unë shkova në edhe në website-in e tyre, base kam kohë, jam larguar, po këshu neve i shikojmë transparencën, ishte shumë e pakët informacioni që jepet atje, nuk do të thotë që është informacioni gabuar, po është informacioni që neve këtu ku jemi, çdo shkencëtar, çdo mjek, të mundet të arri, të mundet të diskutoj. Këshu neve në ky vënd në amsoj që bëjmë shkollat këtu, që praktikojmë këtu. Ti gjithmon je në balans, ti gjithmon je në gjykimin e atyri që quen peer review, e kolegve të tu, e organizatave, agjensive të shtetit, agjensive federale, jo sepse nuk të besojnë ty, po informacioni ka dy gjëra, duhet jetë transparent, duhet jetë i besushëm, dhe që tjetë këto, ne duhet i shojmë.
Atë çfarë sugjeroni në këtë pikë, sepse dihet që ne kemi mungesa të theksuara në laborator kërkimor, në punën e lirë kërkimore. Për këto është shumë e thjeshtë, studimet seroprevalente që janë, unë prapë them, studimet seroprevalente mjafton, si që bëjnë edhe këto, sepse shumë herë thuen, është pjesa e parave, është pjesa e sponsorizimeve. Në kohë pandemie, çdo kush ti të sponsorizon. Një bashkëpunim me organizatën botërore të shëndetësisë, me vendet fqinje, ne jemi në Europë, ne këtu për shembull që e bëm në një qytet të caktuar, apo edhe shteti New York që e bëri me një studim rastësor. Do të thotë, futen ato gjithë pyetësore tek njerëzit e zakonshëm, tek njerëzit në lagjet e zakonshme. Pse? E gjitha kjo për të kapur atë prevalencën apo imunitetin, ose si thua shkallën e imunitetit në grup, në një qytet të tërë. Ti shkon te qendrat shëndetësore, sado që ti kesh ato kriteret, janë njerëzit e smur që marrin atje shërbim. Kështu që unë prandaj do të them, nuk është i mirë, nuk është i keq, unë nuk e di. Unë dhe ekipi im amerikan, ne mund punojmë pro bono, ne duam të shikojmë protokollin. Sigurisht. Sot Komiteti e Ekspertëve doli me argumentimin se situata në Shqipëri paraqitet e qëndrueshme sa i përket pandemisë. Mund të analizojmë në këtë moment ne nëse ka ndonjë rrezik në të ardhmen për Shqipërinë? Nuk e kam ndjekur ata, po është mirë që ne dëgjojmë nga task force-a shqiptare. Shikoj ku është problemi, edhe unë gjithmonë e kam theksuar këtë. Nëse ti bën teste shumë, edhe nëse ti e ke pra pozitivitetin, apo numrin e atyre që ti teston dhe dalin pozitiv, është e lartë. E qëndrueshme dhe e lartë, janë dy gjëra që nuk shkojnë me njëra tjetrën. E qëndrueshme mund të jetë dhe e lartë, po ne themi kur ti e ke te 20%, do të thotë që ti ke infektim, ti ke kalim të smundjes në komunitet. Ne kemi një rregull që quhet rregulli art këtu, mbi 30% e një popullsie të një qyteti, të një shteti, ta kanë kaluar smundjen, atëherë ne kemi një plato. Pse? Sepse ata që ishin me imunitet më të dobët, ata që ishin për të infektuar, virusi kalon. Pas asaj kalon një plato, po nuk do të thotë që kjo plato e qëndrueshme do të thotë e ulët. Dhe ku vjen tani problemi? Është gjithmonë viti i ri. Ne po shikojmë këtu çfarë u bë mbas ditës falënderimit Thanksgiving, mbas krishtlindjeve. E njëjta gjë ne shkuam, erdhëm, varianti i ri që është në Angli, sigurisht është më i transmetueshëm. Dhe unë e them këtë për personin e caktuar, nuk mund të ketë vlerë, sepse është në një lloj mënyre, nuk do të çojë ata në një sëmundje më të rëndë, nuk do t'i vdesi ata, por për komunitetin është shumë e lartë. Pse? Sepse zgjerohet baza atyre që janë të infektuar. Ata që infektojnë nuk është më tani 10 veta të infektojnë 12 të tjerë, po 10 veta infektojnë 16-17 të tjerë. Dhe në një lloj mënyre bëhet një shtypje, një presion i madh. Prandaj unë gjithmonë e them, duhet të vazhdojmë me rregullat e fuqishme të shëndetit publik të testojmë sa më tepër. Ne këtu e quajmë efektin e liçenit. Në qoftë se ti hedh një grep në një pellk apo në një liçen që ka shumë peshë, ti kap shumë peshë, kjo do thotë që ka dhe peshë të tjerë atje. Do thotë që smundja është. Nëse ti shkon në një liçen edhe peshkon, kap pak, do thotë që aty nuk ke shumë peshë të tjerë, do thotë që në lloj mënyre ti ke kapur dhe testuar tamam ata që duat. Testimi me një përqindje të 10-20% është një nivel i lartë i transmetimit të sëmundjes në një komunitet. Edhe një pyetje të fundit sa i përket mutacionit të ri të COVID-19 që ju e përmendët, a ka kapacitete Shqipëria për ta zbuluar këtë lloj COVID-i? Me që kam parë edhe është një shqetësim shumë i madh i ju të gjithëve, shqetësim i madh i kolegëve tanë, i njerëzve, i familjes tonë që kemi lënë, edhe unë them këtë, janë bankat të specializuara. Pse e kapi Anglia? Sepse është e fuqishme, dhe kam thonë edhe që në maj, që ata janë shumë të fuqishëm në sekuencimin gjenetik të tyre. Nuk e besoj, nuk e di nëse e ka Shqipëria, por në fund të fundit në shëndetin publik çfarë ka vlerë kjo? Nuk do të thotë për një ti e kape variantin. Varianti do jetë atje. Varianti anglez është këtu, varianti mbase i Afrikës së Jugut, dhe pse nuk u identifikuan në Amerikë, është këtu, sepse njerëzit lëvizin. Ideja kryesore është në këtë kohë, po masat e shëndetit publik, popullsia duhet të bëjë punën e vet, që të mos të infektohen, të mos të transmetohen. Nëse ti e gjen me sekuencën gjenetike, ajo kërkon shumë kosto, ajo kërkon shumë punë. Por ideja është ti duhet ta marrësh që variantin e ke kudo. Dhe duhet ta trajtosh me masat e shëndetit publik, të mjekësisë sikur e ke brenda.
Pra e rëndësishme të ruajmë vigjilencën, të zbatojmë masat. Ju falenderoj shumë, zonja Muzina, ishte kënaqësi si gjithmonë biseda me ju. Faleminderit, faleminderit, Desmir.